kuptuar dhe nga teksti Nën Tereza, nëna e dashurisë, është një tekst i shkurtër informues i cili na informon për Nën Terezën, për figurën e saj, një nga humanistet më të njohura shqiptare, që në çastin e marrjes së çmimit Nobel në vitin 1979, mënyra se si ajo kujdesej për njerëzit në nevojë, këtu keni gjithë informacionin e duhur. Unë nuk duhet t'ju e lexoj, po si do t'jini ju ata që t'e lexoni bile duke mbajtur shënime, dhe më pas do t'i përgjigjeni në pyetjeve. Pra, si që shikoni, pyetjet janë krejt të shkurtra, pra kemi të bëjmë një pjesë të shkurtër informuese, për çfarë na informon ky tekst, dhe pa e lexuar ne kuptojmë që ky tekst na informon për Nën Terezën. Gjejmë të dhënat dhe rendisim ato sipas vendosjes në tekst, pra që në momentin kur ajo ka marrë çmimin Nobel, që në momentin kur ajo deklaron se ku ka lindur në Shkup, ku është shkolluar dhe nga vjen adheu i saj me emrin Shqipëri, kujdestare disa fëmijëve, mënyrën se si ajo kujdeset deri në fund. Pra këto janë të dhënat në tekst. Te pyetja 3, gjeni tretë i parë të gjuhës së informimit. Më pas është vetë kërkesa që ja sakson. Do të nënvizoni datat, vendet dhe njerëzit që përmendën. Këto të trija janë tipare të gjuhës së informimit. Pra këto të trija, mos e harroni, datat, vendet dhe njerëzit që përmendën në tekst, janë tipare të tekstit informues. Ndërsa, si detyrë, do të merrni pikën 4. Bëni një album me foto, piktura dhe shkrime të ndryshme për misionarin e paqes Nën Terezën. Unë, me që jemi në kushtet tila, unë mund t'ju kisha sugjeru, duke pas parasysh që ne kina shumë zanës që piktorojnë shumë vërt, si në edhe pikturat të ndryshme të shoqëruara me thënje mbi Nën Terezën, një informacion të shkurtër mbi jetën e saj, mbi bamirësitë e saj, në të pamundur kur të keni që mos për ata nxënës që nuk i të vizatojnë, mundën shumë mirë të marrin edhe një foto të Nën Terezës. Nuk keni mundësi ta bëni edhe këtë, mundën shumë mirë të sillni një tekst ku të gjeni informacion për Nën Terezën duke studiuar burime të ndryshme, librat, internetin, dhe të shkruani atë në fletoren e detyrave të shtëpisë. Për ata që do ta vizatojnë dhe që do të vendosin foton, mund ta punojnë në flet format dhe pastaj do ta ruajnë për dosjen tonë personale. Faleminderit, kalofshi bukur.